Ola Eri Sildëm, sepse kjo më frymëzoi dhe më shumë me këngën që nuk është vetëm him, po është dhe programi dhe betimi ynë për ty atëve. Dëgjoni tani, dëgjoni pak tani. Dëgjoni pak tani. Mas sa i kovente, kjo është i parti tjetër. Dhe të gjitha ta që do punojnë me Ilir Metën në kryesi, do t'jenë si kjo dhe si Lefter Maliqi. Faleminderit. Sikur të gjithë antarët e kryesisë punojnë si kjo, grua, e cila ka fëmijë për të rritur, e cila punon sa 20 burra bashkë, nga ta që presin të marrin postë dhe pozita, nga qielli, përballë një regjim mafios, edhe Partinë Komuniste të Kinës e mundim. E do ta mundim, apo jo? Po zonjë, zoti Meta, partia re, partia